O Allah, Ty të lutemi, o Zoti i qiejve dhe i tokës, Ti që dëgjon lutjet e zemrave dhe shpirtrave tanë, ja Allah. O Zot, Ty të lutemi, na fal edhe na mëshiro, Ti je më i madhi falës, ja Allah. O Zot, Ty të lutemi, Ti je i fuqishëm, ne jemi të dobët, Ti je pa të meta, ne jemi gabimtarë. Mëshira jote përfshiu gjithçka, ja Allah. E çfarëdo qofshin mëkatet edhe gabimet tona, ato kurrë nuk e sfidojnë mëshirën tënde, ajo është më e madhe. Ndaj, ja Allah, na përfshi në mëshirën dhe në faljen tënde e cila përfshiu gjithçka. O Zot, ty të lutemi, ja Allah. Me fuqinë tënde, me drejtësinë tënde, ndihmoju atyre të cilët, ja Allah, janë në halle dhe në siklete. Ndihmoju atyre të cilët kanë halle dhe siklete këtu në vendin tonë, po edhe jashtë vendit tonë, ja Allah. Ndihmoju atyre të cilët janë duke vujt ditët më të vështira sot, ja Allah, në Gaza dhe në Palestinë, o Zot. Ndihmoju çdo njeriu që ka halle dhe siklet, ja Allah. Ti je më i madhi bujar, ti je më i madhi mëshirues, ja Allah. O Zot, tek ti kemi shpresat me pafuqinë tonë, ja Allah. Vetëm lutjen kemi në dorë, o Zot. Ty o Allah të lutemi, orientoji shpirtrat edhe zemrat tona të rrinë gjithmonë tek e drejta dhe tek e mira. O Allah, largo zemrat tona nga e keqja dhe nga mëkati, siç largove lindjen nga perëndimi, ja Allah, dhe kurrë mos i bëj bashkë. Bëje Kur'anin pranverë dhe gjelbrim për zemrat edhe për shpirtrat tanë.